Miratohet. Neni 32. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 33. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 34, pro, kundër, miratohet. Numri Neni 35. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 36. Pro, kundër? Abstenim? Miratohet. Hajde, hajde. Është live, live. Abstenim? Miratohet. Live, as. 38. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 39. Pro? Pro, kundër, miratohet. Neni 40. Pro, kundër, miratohet. 41. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 42. Pro? Kundër? Miratohet. Miratohet. Neni 43. Pro? 43. Abstenim? Miratohet. Miratohet. Neni 44. Neni 44. Abstenim? Miratohet. Miratohet. 5. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Miratohet. Neni 46. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 47. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 48. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. 49. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Hajde, ja. Po pse ri në parlament atëre? 50. Pro? Kundër? Po pse ri në parlament? Kur ta bëjnë çdo gjë? Neni 48 pro, kundër, miratohet. Neni 45 2 kundër, miratohet. Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hapet votimi në tërësi me elektronik. Pse mo? Pse duhet të rini në këtë parlament që sharak mo? Përse mo duhet të rini në këtë? Pse mo? Po përse mo duhet të rini, më thoni tani, pse rini aty? Pse rini aty mo, pse? Pse është opozita? Pse? As ka to, as ju pjeli fare këta, hiq. Vota pro, 0 abstenim, 36 kundër, miratohet në tërësi projektligji. Kalojmë në pikën 10 të rendit ditës, projektligji për një shtesë në ligjin numër 10129 datë 11.5.2029, Hë? Çdo gjë miraton aty. ndryshuar në bazë Ligji 44 ta mira... të rregullores ku Tohet 45 ta miratohet, 46 ta miratohet. I kanë vot, i kanë të gjitha ata. Me vota, me të tëra. Tani juve, pse rini aty? vendos miratimin në parim të projektligjit, komisioni përgjegjës Po pse mo? fillon shqyrtimin nen për nen të Ju.